përsëri me një njohje me ju. Faleminderit për mbështetjen. Sot dim të themi që fusha juaj kryesore e veprimtarisë është shkrimi në histori. Po para se të vim këtu, do kisha dëshirë të flisim diçka rreth Aristotelit. Si na njeh ai me vitet e jetës së tij? Po, unë jam lindur në një fshatër e Thierit pranë Apollonis, Shumpjetër, në qershor të vitit 1935. Pak mbaj mend nga fëmijëria, ose mirë them fëmijëria ime fillon ditën e vdekjes së babait. Ai vdiq 30 mars e Varos, më 1 prill të vitit 1939. Edhe në varr, unë skuptoj akoma që vdekja, po prifti fshati Papa Kristu thot të marrin dheun e parë ta hedh djalin në varr. Dhe nëna ime merr një copë plisi të zi dhe unë e hodha në qefinin e bardhë. Dhe kështu, kështu kujtimi i parë i fëmërisë, më filloi një fëmëri me një dialog e një fëmije jetim pa baba. Edhe më rriti nëna me shumë sakrifica, përpjekje për të më nxjerrë në jetë. Bënte punë të ndryshme krahas kopshtarisë edhe punë të zgjahu. Me ato pak para, mblidhte pak lesh, shiste, përpunonte dhe mbijetoni me vështirësi. Kishte ambicie që mua të më arsimonte. Në fshat kishte vetëm një shkollë fillore, edhe për fat më ishte një mësues nga Berati me origjinë Vasil Prifti, thoshin. Edhe ai më nxiste që të mësoja, dhe mori kështu si në klasë përgatitore. Edhe aty mbaroi shkollën fillore në 47 në Shumpjetër. Qa dhe pastaj desha të mësoja më, po s'kishte në fshat, nuk ishte shkollë unike. Dhe që hapur shkolla e parë unike në Fier. Dhe unë vajta te të kushërinjve, si thoshte miq, dhe qëndrova aty sa mbarova shkollën unike në vitin 1950, 47-50. Dhe këtë vit ndolje drejta e studimit në një shkollë të mesme në Shkodër, shkollë pedagogjike. Edhe mbas 4 vjetësh, në 1954, mbarova këtë shkollë e fillova punën e mësuesisë po në fshat. Ndërkohë, vazhdova studimet pa u shkëputur nga puna, dhe mbarova universiteti 1960. E aty nisa punën e pedagogut letërsisë në gjimnazin e parë të qytetit Fierit. Jo jam ndër ata themeluesit e parë, domethënë që nxorën brezat e parë të maturantëve nga qyteti Fierit. Sa vjet më vonë në Fier hapet filiali i universitetit dhe qëllojmë të isha pedagog i letërsisë në këtë institucion për disa vjet me radhë. Aty nga viti 1980 transferohem në shtëpinë botuese dhe infrashtri në redaksin e botimeve të traditës. Vajta në këtë institucion dhe në këtë redaksim në veçantë, që një universitet i madh, për më që një shkollë e madhe, sepse unë pata rastin dhe fatin e mirë, të merresha me autorë të mëdhenj të letërsisë shqipe, me autorë që përmendin kolonat kryesore të kulturës letare shqiptare, dhe të bashkëpunohem me njerëz shumë të ditur. Dhe nga secili unë kisha merrja shumë gjëra interesante. Dhe shpesh kur ata bashkoheshin, ishte një seminar i veçantë për mua. Kështu për veprën e Naim Frashërit, për veprën e Pashkovasës, edhe shumë autorëve të tjerë. Ishin vepra të seri të autorëve të shquar të sonë. Dhe unë pata fatin të punoja të përgatitja dhe redaktimin e këtyre autorëve e veprave madhore të këtyre autorëve. Ndërkohë, jam marrë edhe me krimtari letrare. Në jetën time ka pasur 2 dimensione, atë pedagogjik, do të thënë kam dhënë mësime në gjitha nivelet shkollore, në gjithë programet, që nga programi i shkollës fillore, 8 vjeçare, 9 vjeçare, 12 vjeçare, shkolla e mesme, deri në universitet, sepse jepja edhe në universitet cikle të letërsisë shqiptare. Kohëve të ndryshme. Përshkruat vitet e lindjes deri në fillimet e punës ose vazhdimin e punës në Tiranë. Unë e pash këtë si një udhëtim tuaj në histori dhe në atë gjeografi, në atë terren të Shqipërisë. Ju çfarë mendoni? Cilat janë lidhjet tuaja me Shqipërinë? Angazhimi im për një kohë të gjatë me jetën arsimore, edukative, kulturore dhe letrare
më dha mua mundësinë që ta njoh jetën në shumëndshmërinë e saj. Në veçantë kam njohur gjatë aktivitetit tim, gjatë punës time, moshat shkollore, fëmirin time e shkriat shpeshherë të kështuar me jetën e fëmijëve në klasë të ndryshme, shkolla të ndryshme, programe të ndryshme, dhe kështu krijova, kisha rastin të shikoja motive të ndryshme nga jeta e fëmijëve dhe ti materializoja ato në letërsi. Pra kisha një kombinim në praktikën time të punës pedagogjike dhe të krijimtarisë letrare. Ndërkohë, unë ja dhe jetën jashtë shkollore, domethënë aq sa më jepte mundësia të shikoja punën në fshat, në qytet, në arsim dhe të njihesha me karaktere dhe me probleme të ndryshme sociale. Dhe nga këto anë gjeja motive që të shkroja edhe të përgatisja libret e mi të cilët ishin në qarkullim për dekada me radhë. Pikërisht në shkollën e Shkodrës, ju jeni shprehur që aty keni pasur, si thua, edhe ngacmimet e para të studimit. Në Shkodër, jeta në qytet vërtet e zhvilluar, kuptova më mirë që është jeta qytetare, se Fieri si qytet në këtë kohë që jam tepër një qytet i bukur, i vogël, po me një psikologji pak fshatare, domethënë, s'kishte ato nivelet e një qyteti të zhvilluar, që duhet të ketë një qytet për të bërë përpara, si thua, për të ngritur jetën kulturore edhe ekonomike. Kurse në Shkodër, ndryshonte, aty kishte një qytet shumë të zhvilluar, me një traditë e hershme letrare, teatrale, shkollore, folklorike, kishte një inteligjencë të zhvilluar, kishte profesor që qenë edukuar në Francë, në Itali, në Gjermani, në Angli, dhe ky brez, ky plejade këtyre shkrimtarëve, këtyre pedagogëve, më dha një informacion më të gjerë për jetën, domethënë, dhe një kuptim më të thellë për letërsinë. Morët pak nga dialekti shkodranishtes? Më pëlqente shumë dialekti Shkodrës, e 4 vjet, unë shpesh flisja dhe jo si shkodran, po merja ato shprehje, nuk thosha mirëmëngjes, po si ke një, ose Nadia mirë, kollomoqit, bukollomoqit, kështu, kërtolla, na që bëre zakonshme në të jugut, të merrin nga ato shprehje të përdornim. Jo se u shkodranizum krejt me të folur, po na pëlqenin këto anë të veçanta të folurit të Shkodran. Aty njoha dhe autorët më mirë në shkollë, domethënë programe mësimore, e me gjithë u dashuruar me Migjenin. Ishte autori kohës, autori që ndriçonte domethënë midis brezave dhe që një nyje në letrën shqiptare. Drejtimi të ri letrar realist. Kishim aty edhe një pedagog të ri me moshë, të tjerët ishte moshuar, para luftës, ky ishte më afër në moshë, Jup Kastrati. Ai ishte i gatshëm të komunikonte dhe jashtë orëve të mësimit. Edhe krijoi dhe grupin apo rrethin letrar, dhe unë isha në këtë rreth letrar, aty kisha shok që merreshin me letrimi veçantë, kisha shoqëri me Dhori Qiriazin. Ishim nga jugu të dy, po dhe kishim interesa dhe Afrikë shumë, interesash profesionale dhe letrare, edhe këmbëni mendime. Dhe nga ky rreth unë mora një lloj praktike për krijimtarinë, të dalloj ku është letërsia nga ajo që shkrim që s'është letërsi. Kjo ide më që kristalizuar që në shkollë unike, kur lexova për herë të parë një libër të Nona Burkës, Kur qane qesh Bilbili. Duke lexuar këtë libër, unë kuptova që ndryshe të shkruash tregime, e ndryshe të bësh një artikull dhe të lexosh gazetën. Po ky ide më forsua pastaj më shumë në shkollë të mesme, ku ne kishim mundësi të lexonim, kishte bibliotekë Shkodra dhe duke vajtur në bibliotekë i lexonim dhe gjëra që ishin jashtë programit mësimor. Jeta në Shkodër pastaj kishte edhe atë qytetarinë e saj, domethënë kishte teatr amator, kishte teatr profesionist. Të gjitha këto më jepin mundësi të kuptoj që isha në një qytet më të zhvilluar se Safiri. Me sa kujtojmë, më duket, keni përmendur dikur që pjesën e parë e shkrimit të botuar në shtypin shqiptar, më duket e keni nisur nga Shkodra, është një histori e ndershme e tillë. Ne nxjerrim gazetën e morim në shkollë bashkë me Dhorin, me shokë të tjerë, gazetën letrari të ri. Ndërkohë na vjen për një informacion të mëtejshëm në problem të letërsisë dhe të bashkëpunimit me organet qendrore për të rinj,
vjen Jakov Xoxa, nga viti 1953 kështu, me Koljakovën. Edhe u bë një rreth letrari i zgjeruar, dhe dëgjuam për herë të parë, domethënë, një pedagog të universitetit dhe gazetar dhe shkrimtar që kishte nisur të shkronte me një lloj sensi të ri letrar, dhe mësuam gjërat e para për teorinë e letërsisë dhe për krijimtarinë letrare. Dhe u bota rasti të jepi atë një tregim së bashkë pallamari kështu. Edhe ai e mori këtë me vete, kam ardhur tha që të njihemi letrar të rinj, se ai vetë ishte i ri atë, edhe unë do të drejtoj një rubrikë në Zërin e Rinisë që quhet Tribuna e Letrarëve të rinj. Dhe prandaj kërkoj autor të rinj që të shkojnë në tribunë ta mbajmë gjallë për një kohë të gjatë. Dhe kam kënaqësi që vi për herë të parë në Shkodër për të marrë iniciativë të tillë që të gjejë talente të reja, letrarë të rinj që shkruajnë dhe të jenë bashkëpunëtorë të mi në të ardhmen. Dhe ai këtë botoi pas një kohë, pasi bëri një kërje të atyre materialeve që mlodhi dhe botoi në Zërin e Rinisë. Dhe atë unë e ruaj akoma, e kam kështu si variantin e parë, si shkrimin e parë, në dëshminë e parë, i gjurmën e parë të letraret në jetën time krijuese. Pastaj më vonë do të shkoj në Zërin e Rinisë dhe në organet e lehtësisë për fëmijë. Ishin pioneri që botohej atëherë dhe fatosi dhe aty kam botuar shumë nga tregimet edhe fabulat e mia për të vegjël. E disa nga këto janë përmbledhur në librat e mi të mëdhenshëm. Çfarë kënaqësi ju ka dhënë ky grumbullim materiali dhe arritja për t'i botuar në një libër? Çdo botim është një kënaqësi, domethënë shpreh një përpjekje, një dëshirë që është akumuluar dhe kur del botohet, bëhet publike, ajo të jep kënaqësinë që ta shikojnë të tjerë dhe bëhet ajo që ishte ëndra jote, se ambicia jote, dëshira jote, motivi yt, jep tek të tjerët një lloj kënaqësi ose një refleksion tek të tjerë. Dhe kjo bën që të zgjerohej ajo rrethi i miqve dhe i bashkëpunëtorëve, i biseduesve me mirë thuaç. Edhe kështu që nga një vit në tjetër u bën disa libra pastaj dhe sa mbijetuan me kalimin e kohës. Po disa nga këto shkrime gjithë rast futeshin në antologjira, në librat e leximit dhe fundimit. Dhe kjo ishte një lloj tjetër arritje, një kënaqësi që në qytetet të ndryshme të Republikës edhe në shkolla të ndryshme të komentojë ose të përmendej një nga shkrimet e mia dhe ishte një kënaqësi. Ishte një bur i vogël në goditjen e madhe të ndërtesës të kulturës kombëtare. Sado modeste, po ishte një kontribut që më jep të kënaqësi. Në kohën e tranzicionit të Shqipërisë në vitet 90, ju keni përsëri një grup tjetër botimesh ose u përpoqet për të rifreskuar ose për t'ia përshtatur në kohë. Në këtë kohë jeta solli edhe ambicie ose disa dëshira dhe u gjallëruan më shumë, sidomos ato të karakterit nacional, në kuptimin e mirë të fjalës, domethënë kishin dhe ëndrrën për të lidhur me Kosovën, për të bashkuar, për të vëllazëruar, si thua. E në këtë kohë më mend një përmbledhje me shkrime, në një përfuta një tregim për zogj tregtar. Edhe në qendër të tregimit ishin arabelat. Edhe në fabul tregohen që Harabeli qëndron në shtëpinë e tij, nuk ikën nga vendi, nga foleja, se nuk e lesh atë folen kur, nuk largohet. Dhe miqtë e tij shokët i thonë, po hajde se Bilbil Kyzari iku, vajtet kurbet, hajde tikim ne shkoat, tikim të gjithë. Edhe kyçja iku, lekët po ikin e kështu. Jo, ata u largohen, nuk ikin nga shtëpia ime, kam ëndrrën time të zbukuroj e të jetoj në shtëpinë time me fëmijët e mi, me shokët e mi. Ndërkohë njëri i thot, po, pse thot që nuk largohem, të pash një herë, thot anë nga briget e drinit zim, nuk e dhe drini bardh. Edhe vajte po, fluturoja dhe po pije ujë në këto brigje, pse thua që unë nuk largohem? Po jo, i thonë, unë bisedoj me ty si mik, thot, po të them që unë nuk u largova, por vajtat e vëllezërit e mi, ande nga briget e drinit, nuk është që lash atë unë. Dhe kështu, në mënyrë simbolike, jepim idenë që ka ardhur koha të afrohemi më shumë me vëllezërit kosovarë dhe që kombi në një të ardhme largët ose të afërt do të njësohet ose do të vëllazërohet. Fjala vjen një nga motivet që më përpara nuk e jepim kaq lirshëm edhe e ka përsende atë autocensurën, se në fundit zogjt janë që po bisedojnë e po vëllazërohen e po komunikojnë. Në te erdhi koha që ju do të shtektonit, do bëshit zot për vete.
ishte koha që unë u largova, edhe ky largim që i dhimbshëm, po me thënë drejtën dhe i ndërruar. Që kur isha fëmijë, nga që isha pa baba, edhe me merrte malli për baban, i thosha nënës, po kur do të bëj babaj? Ajo thoshe, o baba ishte larg. Baba ishte në Amerikë, thotë do punoj, nuk vjen shpejt. Ndërkohë unë mendoj, po nëna e thoshe që kur të rritesh, ne do të shkojmë në Amerikë, domethënë, dhe do ta gjejmë baban, të diçka kështu. Edhe unë ndroja sikur merja një lundër, aty pranë fshati kishte një kënet të madhe, midis Pojanit, Apollonisë dhe Shqipjet. Edhe lundroja me këtë varr, dilja në breg në tet, dhe sikur hipja në vapor të madh, dhe merja rrugën drejt Bostonit. Se kisha parë në një album të madh që kishte babaj, kishte qenë emigrant në Amerikë, edhe në album kishte shumë pallate, godina, bildinje nga Bostoni. Dhe ndroja se ku më vërtet, vija në Boston, dhe sa miqë babajt, që jetonin akoma këtu atëherë, më shëtisnin edhe më udhëzonin më çfarë do të bëja. Dhe kështu më duke kjo koha e emigrimit për Amerikë se një ëndër gati ëndër e zbehu fare. Edhe ato materiale që kisha nëna i fshehu, duke se erdhi kohë që nuk shemi të kisha dhe përduar. Pastaj erdhi koha që vërtet mund të iknim në Amerikë, domethënë, dhe mund të largoheshim. E kisha me fjalë që në familji një ndërim më kështu. Po nuk e lehtë, sepse ndryshe ëndrat e familjes dhe ndryshe praktika në realitetin modern e të rrugshëm amerikan. Si preket ato këtu? Unë erdha në moshën 62 vjeç këtu, me një anglishte të limituar, të kufizuar, me fjalor pak. Kishte një fjalor me vete, dhe këmbgula që të ingranohem. Erdhe me mendimin që po provojmë Amerikën, po realizojmë një porosi të babaj që i kishte nënës mesodial, shikalen dhe mesodialen, dhe mendimin ta kesh ka Amerika. Kemi njerëz që të më shtesin. Ajo që dinte që do vdise shpejt edhe që ne këtu nuk do kishim shumë komoditete kur të vinim. Edhe të provoj veten tham. Po nuk na eci, do mbledh pak para do kthehemi prap. Po prap do mi të fituar se do thoshim e bëm një ndërim, një dëshirë e realizuam. Edhe kështu ne filluam ta adoptohemi hap pas hap bashkë me familjen, domethënë. Edhe arritëm të mjetojmë, edhe të shkollohemi, të punojmë, edhe të arsimohemi. Në moshën 66 vjeçare, fillova kolegjin Kuizigamond me degën e inglishte për të huaj. Pastaj u regjistrova në UC State University dhe aty ndoqa leksione të ndryshme dhe u diplomova, pastaj dhe u gradova master në histori në një moshë të rritë, të thyer në moshë. Po arrita që me dignitet të konkuroja të merja ato notat me vlerësime shumë përqyeshme. Punimet tuaja në atë kohë, cilat kanë qenë? Ardhja në Amerikë mua më zgjoi horizontin, domethënë ndryshe ta shikosh jetën nga një shtëpi një kace, një kasolle, ose nga një shtëpi dy kace, ndryshe ta shikosh nga avioni, ta shikosh botën nga avioni, domethënë. Të shikosh nga një urë, ta shikosh botën kur kalon një urë kanali, dhe kur kalosh urën kur kalon urat e mëdha të Bostonit dhe të New Yorkut e të Washingtonit. Njohëm edhe vështirësitë e jetës, po edhe ambicia nuk ta linte që mos të dorëzoheshim, mos të epeshim, po të ngriheshim me veten. Edhe kështu dalë nisa të lexoj pastaj edhe letërsi në anglisht, edhe të njoh autor, të ndjek bibliotekën, bibliotekat e ushtrit dhe në Boston e qytetet tjera, edhe të grumulloj bagazh, material. Përsi internetit njëkohësisht. Internet, po, kjo është një që interneti, sidomos këto shkrimet kompjuter ishin fare të reja për ne. Këta kur vajta unë në shkollë ishin të rinj ata student, ishin gati si nipat e mi, pa ata e fluturonin kompjuterin dhe internetin, këto digjitalin ishin, i kishin si i themi ne si lodra. Kurse më duhet të sakrifikoja të rria natë pa gjumë gjeri sa të arria ato që kishin arritur ata që nga familja. Edhe ma i mand njëherë në një lëndë historisë,
duhet dorëzonim eset se kështu është rregulli që përgatisej gjatë javës ose gjatë një fatit caktuar e dorëzoj materialin. Unë e kisha bërë, e kisha shkruar, po se kisha bërë gati për ta dorëzuar. Dhe ai profesori më thotë, mbaroi ora e mësimit, tha, po mbaron ta fati, tha ti se ke pru materialin e sen për që kemi rekomanduar për këtë temë. I tha, po bashkë me të tjerët e kanë dhënë, tha. Unë aty kuptova gjatë e kishin shkuar me email, me kështu, attach file. Atëherë vajta të kërkoja patjetër një kompjuter tani që të merra masa për ta mësuar, qoftë gjërat më minimale. Edhe vajta në një vend ku kishte makina shkrimi, thash marrë një makinë shkrimi elektrike që ishte e lirë dhe që e amplifikonte e botonte më shpejt. Shikoj atje, nuk është shtrenjtë, por ajo nuk punonte mirë, kështu i them, po kjo nuk punon mirë. Jo thaj, po për muzeum mirë është kjo, tha, po nuk është. Atyre kuptova që ai më kishte marrë mua për punoj muzeumi, jo për student që deshte një libër, një kompjuter për të shkruar. Atëherë bleva një kompjuter pak të përdorur, e mësova aq sa munda dhe e riprodhova materialin dhe kështu fillova të dorëzoj materialet dhe unë si të tjerët e nuk dalloja pastaj nga brezi i ri që ishte shumë e humor. Përveç anës teknike kështu, po Amerika na dha edhe shumë gjëra të njohjes realitetit, të vlerësimit të kohës, të vlerësimit të punës, të vlerësimit të materialeve, të ruajtjes së tyre. Edhe pastaj më lini dëshira që këto gjëra të reja që mësova e ti botoja, e nisa të shkruaj në gazetën Iliria edhe në gazetën Dielli, shumë materiale. Këto materiale u bën bazë pastaj për librat e mi gjatë viteve që do të vinin. Edhe në 20 vjet në Amerikë unë kam shkruar rreth 7-8 libra me motive të ndryshme. Kështu më kujtojnë kur vinte 28 nëntori, unë do përgatisja patjetër për këto gazetat në një artikull, po me një motiv të veçantë, domethënë, duke përmendur një figurë patriotike, duke analizuar një ngjarje nga jeta kulturore patriotike, edhe kështu që ndihmoja edhe gazetën, po edhe vetë ndihesh e kënaqur kur thoshte diçka për çështjen shqiptare, për çështje kombëtare, ose kishte raste pyeste në një Amerikan, po pse arabët e Skënderbeut janë në Vjenë dhe nuk janë në Tiranë. Dosë në histori, thoshte, edhe këtu në Amerikë ka materialet të Egyptit e të Francës që duhet të ishin ato vende, po janë këtu. Dhe tregoj historinë, po se si kanë shtektuar armët e Skënderbeut, dhe kanë bërë një shkrim veçantë që futa në një libër, shtektimi i armëve të Skënderbeut. Se si ikën nga Kruja në Durrës, nga Durrësi në jug të Italisë, shkon djerë në veri e pastaj përfunduan në Vjenë. Ose në një student tjetër thosh, pse ju keni dy emra nacionale, edhe shqiptar dhe Albanian. Në njerë ndodhesha kështu, jo i mirë përgatitur, po vrisë mendjen dhe materialin pastaj e botoja në gazetë dhe më vonë e përfshija në libër. Kështu janë librat që mund të tregoj, më vonë për çështjet, për të konkretizuar si punën publicistike e lidhja me botimet letrare. Përmendet festat e flamurit, domethënë në ndoret me radhë, po themi për këto vite që keni qenë këtu, edhe unë vetë ju kam ndjekur, kemi qenë pjesëmarrës në bashkësinë shqiptare, në Uster. Ishte një nxitje për mua, po më ftoni, edhe isha i gatshëm që kisha edhe me iri atëherë dhe lëvizja më lehtë, domethënë, dhe kisha kënaqësi. Kështu u bë një aktivitet për janë bërë disa. Po një nga ato erdhi dhe ai Arbreshi, Dioguardi, i dhashë një libër, shkruaj me mendime dhe u bë praktike, dhe u bë gjallë dhe konkrete biseda. Her pas here kemi ndihmuar në çdo rast përvetor, unë kam çuar material të veçantë, domethënë, për linjën e Skënderbeut, për vdekjen e Skënderbeut, për hyrjen e flamurit, për historinë e flamurit. Të gjitha këto ishin motive që në Shqipëri dia po s'vinte mendje që t'i bëja objekte krijimtarie. Ktu i bëra dhe kjo më ndihmoi qoftë malli nostalgjia për Shqipërinë, po dhe një detyrim qytetar për vendlinjen dhe për gjithë bashkosit dhe bashkonësit. Keni shkruar dhe për presidentët? Për presidentin e Amerikës, sa isha në Shqipëri, unë kisha një admirim të veçantë për presidentin Wilson, sepse ai ka një merit veçantë në përcaktimin e kufive
kombëtar të asaj quhet Shqipëria londineze, domethënë, që uroi të kufijtë e Shqipërisë. Leksionet e universitet arrita të kuptoj të fokusohesha në 4 prej tyre. Dhe kjo nuk që ideja ime ose simpatia ime apo predispozicioni im për të zgjedhur 4 president famshëm të Amerikës, por që vetë dëshira e popullit amerikan që këta 4 president i kishte përjetësuar në një monument madhështor, mbasi më i lartë në botë, 150 metrë i lartë, dhe ai bëri 4 skulptura, duke gdhendur shkëmbëjin e malit, dhe çdo skulpturë kishte një dimension 80 metra. Dhe ata duken në mal si të lindur nga mali, si heroj të lindur nga mali, me një dimension gigantik dhe madhështor, frymëzues në South Dakota. Ky libër, domethënë, është presidentit amerikan në memorialin e malit Rushmore. Kam përsëritur 4 portrete historike, kam nënvizuar anët specifike të tij. Ky është presidenti i Washington, ai që me gjallën e tij që quajtur babai i Kombit Amerikan. Me gjallën e tij që quajtur babai i Kombit Amerikan dhe ishte realizuesi i ëndrës madhe të amerikanëve që kolonitë amerikane të ktheheshin në një shtet pavarur. Që kolonitë amerikane që ishin këtu të krijonin një komb. Ky ishte kombi më i ri në botë. Kombi. Dhe këto kolonitë amerikane të quheshin shtete dhe marrin emrin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është merita e tij. Merita e dytë e tij është e madhe, sa i ka shumë merita të tjera, po që ai konsolidoi demokracinë me një thënie të tij që demokracia nuk është mbretëria që ka trashëguar. Se i thanë sa general që bën luftë të bëjmë mbretër. Jo, tha, ne luftuam që ta zhdukojmë mbretërinë të vetë rinjallin. Kështu që kur i thanë atij ta bëni president, ai nguroi, po u zgjodh në mënyrë unanime, për pas zgjedhni president në mënyrë unanime nga të gjithë përfaqësuesit e Kongresit Amerikan. Pranoi dhe herën e dytë të zgjidhet në mënyrë prapë unanime si president i Amerikës. Po kur i thanë për herë të tretë, ai nuk pranoi. Dhe la porosi që dhe në të ardhmen të ndiqet një praktikë e tillë, që mos ketë asnjë president të zgjedhet më shumë se 2 herë me radhë president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo porosi e tij sikur u bë normë kushtetuese dhe amerikanët nuk zgjedhin më shumë se 2 herë president. Dhe presidentët vetë nuk pranojnë të jenë më shumë se 2 legislatura, 2 mandate. Ky është presidenti i madh që i dha demokracisë jetë në Amerikë, se duke thye në Amerikë demokracia në diktaturë, siç ndodhi në Francë, se ideja e revolucionit maselinë në Evropë, po këtu materializohen dhe u jetësuan, si thua. Nuk u thyen në bonapartizëm ose në të rinjallë të rigeneronin mbretërit, po i qëndroi një shtet gjithnjë republikan. Dhe demokracia erdhi gjithnjë duke u përmirësuar, duke u zgjeruar dhe duke u forcuar. Dhe u bë demokracia me model në botë, që amortizon ambicjet nacionale, raciale, fetare. Vetëmi vend botë që të lejon të ngresh flamurin, të hapësh shkollë gjuhën tënde, krahas shkollës amerikane, po nuk të pengon të mbash flamurin tënd, të mbrosh atë nacionalitetin tënd. Identitetin, po. I presidenti i dytë që është vendosur nga populli amerikan dhe nga skulptori amerikan këtu në malin memorialin Rushmore është Jeffersoni. Sepse ai që è autori i deklaratës pavarësisë. Ato që piketoi ai u realizuan dhe Amerika u bë shtet demokrat. Autori i tretë që tërhoqi vëmendjen dhe që meritonte të shkruajë patjetër është Lincoln, Abraham Lincoln. Ai që presidenti që nuk lejoi të ndahet Amerika në 2 shtete ose të fitoni separatistët, po të ruaj Unioni Amerikan. Ky ishte njeriu magjik që ribashkoi kombin amerikan. Dhe ishte triumfatori i luftës civile për të mbrojtur demokracinë amerikane dhe kombin amerikan. I katërti që është në këtë memorial, është presidenti Theodore Roosevelt. Ted Roosevelt. Ky është i madhërisëm. Sepse që i pari president që deklaroi që Amerika nuk është më një fuqi kontinentale, po është një fuqi botërore.
ka disa cilësi. Është i pari president që vjen nga shtresa e kaubojsve. I pari president që ishte guximshëm, që shutroi me avion, kurse ata ishin fillestar. I pari president që lundroi me nëndece. I pari president, me që ishte luftëtar kështu, mori çmimin Nobel të paqes. Më ka ca merita të jashtëzakonshme. E ca konflikte klasore që pjen në Amerikë atër, ky arriti të sheshoj dhe krijoi një ekuilibër midis punonjësve të mëdhenj, firmave të mëdha, dhe popullit punonjës, që punonjësit të paguheshin dhe të trajtoheshin mirë, po edhe të mos i tepronin drejtat e tyre. Krijoi një ekuilibër në jetën amerikane, presidenti Theodore Roosevelt. Si gjetët këto burime? Burime ishin të pakta për mua. Unë kisha idenë që e gatroi ndonjëherë Theodore Roosevelt me Donald Roosevelt, se kaq një informacion kishim në Shqipëri. Fakti unë ndoqa fakultetin dhe për master në histori, ishte një fushë gjerë kërkimesh dhe materialesh të ekspozuara. Dali akumulova, në faktu nuk është mendimi im, po është mendimi historik amerikan dhe filozofik për demokracinë dhe jetën qytetare amerikane. Domethënë vjelja e leksioneve dhe materiale të librave të bibliotekës State University dhe të bibliotekave të tjera, natyrisht ndihma e profesorëve që më orientuan çfarë materialesh mund të fokusohen në një libër që është një libër modest për realitetin e madh amerikan. Po më duket se u dhash diçka nga përvoja ime për bashkëkohësit e mi, për bashkëkohësit e mi këtu. Edhe do të dëshiroj që libri të propagandojë, sepse vërtet ka gjëra materiale shumë interesante të padëgjuara për mua. Sot Amerika për shembull gjendet në një lloj prove përballë historisë përsëri. Kërkohet një rishikim figurash. Ke ndeshur këtë? Unë jam një nxënës modest i historisë, nuk jam as studius, po as autor veprash të mëdha. Po që populli amerikan ka një intuit, do të ditë të zgjedh të vërtetën. Çfarë është e mirë për Amerikën do të bëj. Do të shoj çfarë janë më progresive për Amerikën. Dhe çfarë duhet bëj Amerika që të jetë lider botëror, që Amerika të mos shpërbehet, që Amerika të forcohet, që pavarësisht nga praktikat e globalizmit, Amerika të jetë gjithnjë ndriçuesje e demokracisë e zhvillimit teknologjik botëror edhe e harmonisë botërore. Njerëzit gjithnjë do të operojnë me realizëm edhe do të dinë të dalin në rrugën e siç janë, nuk do të dalin nga shema e demokracisë. Lidhja juaj kryesore ka qenë për historinë e Shqipërisë, flasim për flamurin, flasim për datat e shënuara. Po edhe për personalitetet. Personalitetet, sigurisht. Unë pata rastin që të jepja historinë e letërsisë, autorët të mëdhenj të rilindjes domos, të punohej për të botuar disa nga veprat e autorëve të mëdhenj. Dhe jam përpjekur që të fokusoj në një libër meditime letrare. Në këtë libër pra që ka 4 autorë brenda. Vendin e parë natyrisht të meritorin ka Naim Frashëri, duke titulluar Apostull i shqiptarizmit, sepse Naimi hodhi idenë kolonën e parë të rilindjes kombëtare shqiptare. Ai bashkë me Pashkovasën. Pashkovasa në veri me poemën O moj Shqipëri, e mira Shqipëri, dhe Naim Frashëri me poezinë dhe gjithë veprën e tij. Ata hodhën 2 kolonat e fuqishme të rilindjes kombëtare. Prandaj Naimi është dhënë një vend i veçantë në këtë libër, qoftë për anën artistike, qoftë për motivet patriotike që trajton. E kam parë në 3 dimensione Naim Frashërin, si autor që ka krijuar vepra me rëndësi, që i kanë kaluar brezat i do të vinë, si artist të fjalës, si një autor që jepte dritë dhe merrte dritë nga populli, nga autorë të shquar. Thot një filozof amerikan ka rëndësi që t'jesh burim drite, që t'japësh dritë do t'jesh ose burim drite, ose të shpërndash dritë të japin të tjerë. E Naimi këtë e bënte, qoftë me veprën e tij, qoftë duke përkthyer vepra të tjera të autorëve të tjerë. Aq sa lejonte mundësia. Kur themi jepte edhe dritën e tjerëve, ai shikonte nga lehtësia klasike, nga lehtësia
përparimtare evropiane dhe shpërndante mendimin përparimtar patriotik, demokratik. Dhe prandaj thot, unë tek Qiriri, mes tuaj kam qëndruar dhe jam duke përbëruar që t'u jap pak dritë natën t'u bëj ditë. Qiriri është dridhenja e veprës së tij, domethënë. Po na jemi, jo vetëm shkroj vepra me rëndësi patriotike si Lulet e Verës, Historisë Skënderbeut dhe vepra tjera, por ai dhe përktheu, është nismëtar në përkthim. Naimi ka meritën që ka përkthyer i pari Iliadën, jo të tërë, kretën e parë Iliadës. Guxoi ishte Gjemalet guxoi të përkthejë Iliadën në kjo shqipe në vitin 1898. Ishte e guximshme. Ai e përktheu edhe u la brezave një përkthim. Më vonë dolën përkthyes tjerë që e përkthyen dhe me kapacitete tjera, po ai ishte nismëtar në këtë. Që nismëtar në krimin e fabulave, në krimin e letërsisë patriotike, po dhe pedagogjike, prindërore. Dha mësime për nënën, për gruan, për diturinë. Është pikërisht ajo mungesë që kishte shoqëria për të zhvilluar shoqërinë shqiptare asaj kohe. Që kishte editoria, dritë e editorisë përpara do të na shpjegoj. Është që të jemi të gjithë bashkuar, gjithë që jemi një fisë e një farë, jemi të gjithë shqiptarë. Besët e fetë i kemi, po të ndartë mos jemi, se thoshte edhe Paçkovasa, feja shqiptarit është shqiptaria. Prandaj them që këta dy autor janë dy themelusit e nacionalizmit, e kombëtarisë shqiptare, e rilindjes kombëtare. Autor tjetër në këtë libër që kam pasur kënaqësi ta pasuroj është Paçkovasa. E kam parë dhe atë në 3 drejtime. Si ideator, si patriot, po dhe si emancipus. Është e çuditshme, po ai ishte autor që shkoi në 4 gjuhë. Dhe ne dini vetëm o më Shqipni e mira Shqipni. Unë pata fatin të merresha me veprën e tij dhe të trajtoj një pjesë të madhe të krijimtarisë Paçkovasa në 2 vëllime, rreth 700 faqe. Ai ka botuar këtë poemsin o më Shqipni e mira Shqipni dhe një artikull botuar në Alfabetaria Shqipnia e shqiptarët, ku hedh idenë që ne shqiptarët jemi të bashkuar, që kemi origjinë të lashtë të vjetër dhe të bashkohemi sa më shpejt. Kemi qenë krenaria e botës e Ballkanit, prandaj të jemi të bashkuar. Dhe përveç kësaj, Paçkovasa është një njeri me mendime shumë të përparuara. Ai ka edhe një titull pasha, po në fakt është republikani i parë mendimit përparimtar shqiptar. Dhe këtë ka thënë dhe vepra e tij, la mia prigionia, burgimi im. Këtë veprën e jeta dorëshkrim. Dhe e mora, e fotokopjova dhe duhet ta përkthenim. Burgimi im. Kam vojtur shumë derisa gjetu një përkthyes, e që i ndjeri profesori Njat Zamputi, që mori dhe përktheu atë në një mënyrë shumë elegante dhe shumë pasionante. E u gazluje kur i thash, në fillim ai nguroi ta merrte se jam i zënë, tha profesori Njat Zamputi. Më ka sjell, tha, i dhëvit shutërik i Alex Buda, tha shkëmbejnë të shkruar, që duhet të shpërthejnë gjuhën e sotme. Dhe vetëm mund ta bëj këtë gjë, sepse janë shkruar latinisht edhe filan shekulli, edhe mund të mbasin, tha, duhet të letë përkthyera, se ka të bëjë me zgërdheshin, me vendlinjen e principatit së arbërit. Nuk ma pranojnë fillim, po pastaj mirë tha, po e mbaj dhe të shikojmë çfarë do bëj. Kur vajta për shtytja të takoja në shtëpi, u ngrit në këmbë nga gëzimi, dhe ma kjo është një kryevepër, më vjen marrë, tha, që jo pse të kundërshtova aty në fillim, po pse po e lexoj me kaq vonesë kryevepër. Dhe kjo shkruar, tani, në dialektin e Venecis, ku kam bërë Venetës, ku kam bërë studimet universitare, dhe e përktheu të në mënyrë të shkëlqyer. Ka ide të madhërishme këtu brenda, tha. Mbret e liri janë dy gjëra të papajtueshme. Në vitin 1850 Paçkovasa thot, mbret e liri janë dy gjëra të papajtueshme. Prandaj them që ky është republikan i parë i mendimit demokratik shqiptar. Thot në një vend tjetër, se ishte mbrojtës i Republikës, se ai ishte Paçkovasa që vullnetar në mbrojtjen e Republikës Venetikut, edhe luftonte si një revolucionar republikan. Edhe kur pa që
ideja republikane po venitej, a i dëshpëruar thot, ne që mi thoshim venecianëve dhe italianëve roft demokracia, tani do të themi roft mbreti. Nuk e përqende këtë. Roft Karl Alberti. Nuk e përqende as diktaturën. Diktatorë për të njës me mend, do t'japin dorëheqjen e të rregullojnë punët e mbrapshta që kanë bërë. Po këto gjëra i thot 1850-ën, kur në Shqipëri mbase nuk diej në masën e njerëzve që është Republika dhe mendimi republikan. Kurse Pashkovasa i ka të dokumentuar në librin e tij La mia prigionia. Kam insistuar në 3 shkrime që ta mbroj këtë idenë që Pashkovasa është mendimtar republikan, bilesi pari mendimtar republikan në Shqipëri. Që thot me vepër, jo me këshilla, po të materializuar në një vepër. Pashkovasa shkojnë në një aspekt tjetër si njëri shumë të emancipuar. Dhe në të veçantë te vepra e tij Bardhat e Malit. Bardhat e Malit është një vepër që nuk është vlerësuar akoma në letërsi shqipe, sa duhet, nga historiografia jonë. Kur vajta unë në shtëpinë botuese, du të bësh patjetër një vepër që t'i bën një hon 75 vjetorit të pavarësisë. Dhe mua më dha detyrë që të bëja Pashkovasën. U tremba, them drejt se vija vetëm pak gjëra. Po duke punuar duke bashkëpunuar, duke konsultuar me njerëz të ndryshëm, rrita që ta zburojmë Pashkovasën, se në masë më të madha ishte përkthyer. Dhe ndërmjet tjerave që ka vepra që përmenda, romani pari i gjuhës shqipe, i shkruar nga një autor shqiptar, Bardhat e Malit. Ajo vepër që shkruar në vitin 1890. Dhe rrinte flinte gjumë. Mëkati i saj ishte se që shkruaj frëngjisht. Mi po, që gjetur i përkthyesje shkëtyre. A ishte një përkthyesje, s'po e kujtoj emrin tani, po mbutar. Dhe vepa flinte 20 prej 20 vjetësh. Flinte nuk botoi sepse ishte përkthyer frëngjisht dhe ishte një prift aty brenda, po prifti ishte pozitiv megjithatë. Flinte, nuk botoi shqip. Atëherë ne morëm iniciativën që të përfshihej edhe vepra burgimi La mia prigionia, kjo vepër Bardhat e Malit. Dhe Bardhat e Malit është një vepër që duket sikur është një histori dashurie, po shumë se sa histori dashurie. Vepra e Bardhat e Malit është një roman patriotik, psikologjik dhe emancipues. Ka 3 gjëra të mëdha, 3 motive të mëdha brenda. E para, ai shkruan historinë e një dashurie të pafat. Është historia e bardhës, një nuse e martuar pa dashuri. Kjo, Bardhat e Malit, e martuar pa dashuri, kur kthehet më të parë te prindërit e saj, gjen një djalë të habitshëm që ishte kushëri i vet, që është shoku i kushirit vet, dhe bjen dashuri me të, po një dashuri platonike, një dashuri e pa ekspozuar, që do të bëhet në fund shkaku edhe i tragjedisë saj. Kjo është historia e një dashurie të pa dashuruar, si thua, Bardhat e Malit. Bardhat e Malit është viktime e zakoneve patriarkale. Ajo, kur vete atje ishte si një meteor që jepte dritë me dismalsoreve. Vajzë qytetare e brisht, që dushte lindte fëmijës dhe burra sa më shumë. Mi po vitën e para s'lindi me një fëmijë dhe e morëm sprapthi. Kjo qytetare, kjo fusharake, që na vjen ne këtu në Malsi, na bën ligje, po na ndron zakonet. Dhe s'po na bën një fëmijë, një djalë, që kapitani i duhesh patjetër një djalë që të trashëgonte fronin e tij. Dhe krijoi një dramë në familje. Vjera e saj nuk e deshte nusen e djalit. A e deshte që ai ta ndante, po i s'mund ta ndante se leonte feja. Si të bënte? Ja i qeti shkak që ta zhdukte. Natë kur flinte, vjera e vrau me gjumë Bardhat e Malit dhe pushkën, atë koburen, si thua që përdorësh atëherë, e vuri në një pozicion të që duke dorë e saj, sikur ajo kishte vrarë veten. Dhe ky ke një mëkat i madh. Bardhat e Malit, nusja e kapitanit të Malit, kishte vrarë veten. Një mëkat që se falte krahina, ishte mëkat i rënd. Kështu që kur kushiri i Bardhës erdhi ta varoste, ta merrte trupin e Bardhës, prifti i tha, biri im, tha,
unë nuk mund dal nga ligjit e këtyre vendeve, e këtyre maleve këtu. Këta falin, tha, po këtë gjë, këta nuk ta falin. Është mëkat i madh. Unë s'mu lejoj që ajo të varoset në varezet e përbashkëta, mund të varoset jashtë. Kështu që bardhat e malit, heroina e dashurisë, është 2 herë e dënuar fizikisht, e dënuar edhe pas vdekjes. Është heroina më sublime midis heroinave të dashurisë. Se edhe Romeo e Julieta, dhe thoshe, Julieta dënua, po me vdekjen e saj ajo i dha një mësim të madh njerëzve që prindrit mos jenë të dhunë shumë të dashuria e fëmijëve të tyre, që dasit klasore, se dasit politike, mos të pengojnë dashurinë e të rinjve. Këtë tha Julieta në vdekjen e saj. Dhe u varos me varim, me nderim, kurse bardhat e malit nuk u varos me nderim, u la si mëkatare. Shoqëria nuk ja fali asaj këtë mëkat. Kështu që romani Bardhat e malit është një roman doke e zakonesh. Në që vit u botua për herë të parë në Shqipëri? 1890. Po, dhe ose ribotimit? 1985, gati 100 vjet mbas botimit që ishte bërë në Frigjesht. Ky është dhe roman patriotik pasaj, sepse malsorët ngrihen dhe luftojnë kundër turqëve, kundër pushtimit turk. Po, diskriminimi ishte i madh shumë. Kishte dasi fetare që e stipulonte Pasha i Shkodrës, Osman Pasha, dasin fetare. Të krishterët qenë të depersonalizuar, edhe të vdekur nuk lejonte të varroseshin. Ata në shlaku malsorët vajtën dhe lutën babait të Bardhës e malit që ndërhynte te Pashai për t'u lënë lejë që i merrin trupat dhe t'i varrosin. Ai në fillim nuk pranoi, po kur ai dha disa kështu para, borxh, marka, e ndryshoi vendimi dhe lejoi që të varroseshin. Po janë të mesme si përshkruan Pashkovasa këto momentet e varrimit të malsorëve që kishin luftuar kundër kundër pushtimit, domethënë. Ma Pashkovasa bënte thirrje që shqiptarët bashkohen për të shkundur zgjedhjen turke, për të luftuar pushtimin turk, domethënë. 1890 me shembull konkret janë të pa përshkrueshme ato reprezaljet, ndjekjet e të vrarëve. Është roman e dokesh, duhet ta lidhja tek ajo motivi dashuror, po edhe ana patriarkale e realitetit që sundonte me shpirtin e të rinjve. Por Bardhat e malit gjen hatan e saj në rrugën e sipër, një valsor, kur ishte tek shtëpia e babait Bardhës aty në Shkodër, hasmërohen njëri tjetrin edhe armiqsohen derisa vrasin njëri tjetrin. Vjen lajmi në malësi. Nënës djalit vrar, të vrar djali më kyçe, e nëna jep kujen, pu thot. Dhe një djalë që kisha, se dy ishin vrarë më para nga hasmëria, dhe një djalë që kisha, mu vra, thot. Si të bëj, kush më marrë gjakun? Ai do iki gjak hupur. Atë nuk e të mëronte humbja djalit vetëm që kishë mbetur, po që djali ishte gjak hupur, tani s'kishte si të merrte gjakun që të qetësoj nëna. Dhe dikush tjetër i thot, pushomoj nanë, thot, se ai e ka marrë gjakun vetë, flak për flak, push për push, ata vran janë i tjetrin. E nëna sigur i rrin djali, tha, ku të paktën nuk është gjak hupur. Sa thellë që e futur ndjenja e gjakmarrjes tek marrësorët e shekullit të 19, domethënë. E Pashkovasa i përshkruan këto me një realizëm të habitshëm. Po kështu ato njerëzit e vrarë që i kumullohen aty dhe nuk u jepet leja për t'u varrosur, kur vjen nusja e djalit që do të marrë burrin e saj për ta përshkruar që ta tërheqë, domethënë që të kalojnë tek varrimi që do të bëhet, e varrimi pastaj janë madhështore, sikur janë në tragjeditë antike ashtu të mbledhur malsorët, këndojnë atë akt de profundis edhe bëjnë varrimin dhe pastaj nisin jetën e tyre prapë me ato vështirësitë e mudhimet që kanë. Kjo është Bardhat e malit në mënyrë shumë të shkurtuar dhe pa një përgatitje, domethënë adekuate për të treguar tërë madhështinë e kësaj vepre. E kisha fjalën tek Pashkovasa, që është
autori shumë veprave të panjohura për ne. Përveç asaj poemës që dihet, ka shkruar edhe një vepër erotike, një vepër kështu lirike, Trëndafili dhe Roza, domethënë Gjema dhe Trëndafili. Unë gjetëm rast, një përkthyese kishte bërë këtë, u përfshi dhe kjo vepër në veprën e Pashkovasës. Pastaj çuditërisht ai kishte shkruar kështu shqip, frëngjisht, italisht dhe anglisht, kishte bërë disa vjersa, të cilat nuk përfshin aty. Po shënimet procedurale, shënime kështu, kujtime, udhëtimesh se ishte në front dhe ishte dhe kështu shoqërues regjimentesh, domethënë, i kishte shkruar edhe turqisht, domethënë ishte njëri që zotronte 4 gjuhë. Me shkrim e dokument. Autori tretë që bën pjesë në këtë librin me detime letrare është Lazgush Paradesi. Dhe nuk ka marrë tërë Lazgushi këtu, po një që ishte fare e panjohur. Ka marrë poemën e tij Udhëtimi teologjik i Sokratit. Udhëtimi teologjik i Sokratit. Dhe kjo është edhe një vepër në stil epik, domethënë jo lirike, siç e njohim në Lazgush Paradesin. Është lirike. Edhe meditative, filozofike. Dhe unë insistoj tek ana e mendimit demokratik dhe guximtaria krijuese e Lazgushit në këtë. Ku ai del si një Sokrat në miniatur. Dhe ky Sokrati në miniatur, në udhëtimin e tij teologjik, del si njëri që nuk respekton fetë e kohës, që krijon fetë reja. Dhe kjo është alegoria që është njeriu mendimtari që kërkon mendime të reja dhe nuk do sundimin e monarkut dhe t'i nënshtrohet sovranit. Në këtë që kam bërë edhe kështu studim veçantë në gazeta, po recitoj disa nga të dhënat e poemës Udhëtimi teologjik i Sokratit. Se Sokrati ishte kokëforte, nuk tërhiqej nga gjykimet e tij, i vendosur. Dhe kryeprifti i thot: "Prap po i mohon Sokrat perëndit shtetërore, prap ti me ide të reja, po zgjon masat popullore." Dhe ky kryeprifti i antikitetit i thot Sokratit: "Pajtohu, bëjmë lëshime dhe pjetohet i si të tjerë, pse bën përqapje për kryer fe të reja, domethënë për të krijuar parti të reja ose qeverisje tjetër. Bëu tip shuflamush, domethënë. Bëu dhe ti kështu si bëjmë ne. Si vendos pak moralin, mi themelet patundur, kape zotrit e fenë për t'i tundur, për t'i shkundur." I thot ky personaliteti fetar i kohës Sokratit. Po Sokrati nuk tërhiqet. Ai pranoi vdekjen e nuk u tërhoq nga pikpamjet e tij. Dhe Lazgushi i thot: "Kështu me në gjegje të pastër, kështu me në gjegje të pastër, me vendimin gjykxelat, jep kupon e zeherit të pamposhtur i Sokrat. Kështu djajit e Besytnisë, kështu breshkat e Moçalit, vranë filozof Sokratin, madhështorin drejt të malit." Domethënë Sokrati që do deri në fund konsekvent pranoi kupën me helmin dhe nuk u dorëzua, nuk ndroi drejtim, ndroi pikpamje filozofike. Prandaj ata gjyqi me ndërgjegje të ashpër, me vendim gjykxelat, jep kupën e zeherit të pamposhtur i Sokrat. E them në një tjetër që Sokrati ishte një filozof i kohës dhe kohët ka nevojë për filozofë si Sokrati. Ata janë si Ciceronët në muzeum, janë të nevojshëm, por Sokratët nuk i dojnë qeverit. Nëse ata janë të nevojshëm për muzeumet, për historinë, për popullin, nuk janë komod për qeverit, se u prishin atë reatin, domethënë, dhe qetësinë. Ky është autori tretë që unë e kam trajtuar në mënyrë të pjesshme, por për atë që është e pathënë, për anën epike të shkrimit të Lazgush Paradesit. Ai kudo njihet si poet lirik, dhe është, po në këtë është poet epik. Dhe ishte vetëm një vepër e Lazgushit e pavotuar. Ne gjetëm do shkrim dhe e përfshim në vepër. Dhe kështu unë qesh i detyruar moralisht të bëja studimin tim, dhe është i pari studim teorik për veprën e Lazgushit,
udhëtimin teologjik i Sokratit. Shpaloset filozofia e Sokratit, që është në miniatur filozofia e Lazgushit. Pra Sokrati në antikitetin në këtë rast është Lazgush por adesi në miniatur. Nuk e di sa realizova këtë idenë që kisha për veprën e Lazgushit, që është përfshirë në librin tim Meditime letrare. Dhe i katërti autor është Lame Kodra. Një autor i trajtuar në mënyra të ndryshme, por shpesh edhe i politizuar. Unë e kam hequr nga politika dhe kam quajtur me emrin Lame Kodra, ashtu siç e quajti ai veten emrin e tij letrar. Dhe që shikoj të ka një njeri me ide për parimtare, për njerëzit e thjesht, për popullin, dhe del në mbrojtjet e tyre. E vonë për Shqipërinë, për një republikë, për një Shqipëri demokratike, ku në punësit dhe ministrat dhe deputetët mos të kenë ëndra për të pasuruar kur janë në pushtet, po të pasurojnë Shqipërinë, të forsojnë Shqipërinë. Prandaj thot, unë po shkoj dhe po militoj jo për pallate me shtatkate, as për një qiflik në Malsi, as për një vil në Bregdet, po luftoj dhe militoj për popullin e thjesht. Njerëzit e këtij vendi, ku del bujku qemenat, me parmend dhe me shat, diell e korrë me diell e henë, dhe s'ka bukë për të ngrënë. Ku në Albani e Samargjiu, mjeshri kalfa e Kallagjiu, kruse dite e kruse nat, që të hanë bukë të fat, ku hamalli në përskela, nga kon hekur e Varela, kembës bathëve të në qerë, punën vetëm për të tjerë. Dhe unë luftoj kështu thot si militant, si revolucionar, jo për të pasuruar. S'kam qifrike, s'kam pallate, s'kam dyqan me 4 kate, po e dua Shqipërinë për një stanë në Trebeshinë, për kasolle në Selishtë, për 2 ara në Zallishtë. Dhe kontraston me shumë politikanë sot që kanë pallate në kryeqytet, një vilë në Bregdet, mas edhe një kush e di, edhe në mal për lezetën, me thënë që. Ky është shpirtërisht intelektuali përparimtar Lame Kodra. Është vërtet shumë pak i dëgjuar. Edhe e zhvesha ato anët e historisë, me thënë, se historia me të është treguar, si thuash, jeta është treguar e ashpër, ai ka një biografi interesante, shumë kështu, po nuk jam i kësaj fushë, nuk ngoj materialet për ta interpretuar atë si politikan, po si poet, është një mendimtar, guzimtar, dhe kërkon anën e njerëzve të thjesht, dhe që njerëzit që vinë në pushtet mos të bëhen me privilegje si mbret. Kjo është një dëshirë e gjithë kohrave, e do të jetë dëshirë e gjithë kohrave. Po ishte një poet i luftës, shumë luftëtarë janë frymëzuar në kohën e luftës shqiptare, domethënë me vajget e Lazgushit dhe të Fanolit. Sa s'kush tjetër. Ai ka një poem ku hymnizon Bajramcurin, domethënë si vazhduesi i veprës Fanolit. Natë thellë mi shkëmbin mi pujan dhe mi vjosën vale turbullën e banë. Edhe i jep atë atmosferën e luftës shqiptare, domethënë. Edhe pushtimin e Shqipërisë e priti me zëmrat, domethënë. Shikon se si ndizet atmosfera e luftës nga vjosa në Bujan, në Dumre, kudo, populli po ngrihet. Shikon edhe inteligjencën. Ja nga brigjet e Tiranës, del Naimi, 2 liverdhe së shkëlqyer nga mejtimi, dhe evidente në infrashe që kombi të bashkohet, populli të luftoj për liri, edhe që të vijë një ditë e Shqipëria të gëzoj lirinë. Në vitin 1921, në gazetën Dielli të Amerikës, Lame Kodra do votonte poezinë e parë me titull Praku. Nga leximi i vajit të poezisë kuptohet se fjala Praku, Pragu, simbolizon udhkryqjen e një trimi, i cili duhet të zgjedhë ose një jetë me luftë me mundime për liri, ose jetë të qetë e patrazime me begati. Këtej parkut është bota e re, bota e lirisë, për këtej është bota e vjetër, bota e robërisë. Nga një hon
i thellë Delize paralemërus, që i përmend trimit të ri, kalvarin e jetë që u përshkustohet për pjekjeve për liri. Djaloshi asaj poezie, tek dëgjoj fjalët që të friksonit, një ngjethur trupin ja përshkoi dhe tha që të gjitha do i duroj dhe pa u trembull nisi ashtu jetën lushtarake për liri. Vargjet e kësaj poezie do të ishin preludi i kalvarit të Lamekodrës, i cili mbaroi të shtushëm mbas një izolimi të gjatë politik. Ai do të ndahej nga jeta në spitalin e Firit në një sëmundje e rend abdominale që do të cilte vdekje. Këto do ishin fjalët që thash për këtë librin Meditime letrare, që ka të bëjë me 4 autorë të lehtësisë shqipe.